Gjerë një tash fletore, pja fillor mësimet. A gram ku e ki fletoren të? Mësu se vlo jen, sët ma bjen se ka dal me punu me këllicë. Me këllicë? Po mësu se abënesër. Po, përnë. Ndoja dy fletë. Në. Nëse nura në mbledhje, se me prind kena mbledhje të nërve. A hërën a gronë me thirë babin? Se kam babin, mësuese.